170 milion lekë të reja është borxhi i akumuluar ndër vite që banorët e Kukësit dhe subjektet private apo shtetërore I detyrohen ndërmarrjes së ujësjellësit në këtë qytet. Për këtë arsye dhe pa mundësisë për të mbledhur debitin, ndërmarrja e ujësjellësit Kukës ka nisur ndërprerje në ujë të pishëm të atyre konsumatorëve apo subjekteve që rezultojnë debitor. Beglie Cenaj, krye inxhiniere pranë kësaj ndërmarrje, e shprehet se aksioni do të shtrihet në të gjithë qytetin, ndërsa për individet të cilët nuk rezultojnë debitor, furnizimi me ujë do të bëhet me anë të autoboteve. Do të bëhet ndërprerja për arsye sepse konsumatori familjar dhe privat nuk bën pagesa. Ky urdhër do të zbatohet dhe ditët në vijim, si për lagjën 3 ashtu dhe lagjet e tjera. Për pjesën që ka bërë pagesën për 10% po ju shërbehet uji me botë dhe po ju shpëndahet në shtëpi. Patjetër do vazhdojë të gjitha subjektet private edhe familjare në të gjitha lagjet e qytetit. Sipas statistikave të marra, rezulton se faturat e ujit likuidohen vetëm nga 20% e konsumatorëve familjar, 40% nga bizneset dhe 30% nga institucionet shtetërore. Qyteti I Kukësit është një nga më problematikët për sa I përket likuidimit të faturave jo vetëm të ujit të pishëm, por edhe të energjisë elektrike.